Që jo të nga të gjithë mund të kapën, dhe në të qenërit po, prezenta. Po, hapsira madhe dhe normalisht... Êshtë finalim i gjitha, atë është një zhurmë që bëtë bët madhe. Alten, ku ke qenë tim pjesë në studio, ke qenë bashkë me Butrintin apo si? Po, kam qenë bashkë kur kartë Romeo, të pjesë a Romeos, po nuk ka ndodhë diçka që shkanë të shkujnë për portale skandale apo diçka e tila, nuk ka posë në i përplasje të madhë me sigurimin apo diçka. Po, të sigurimi kanë... Një pak ka posë? Ajo është po, Romeo, ka posë një pak nëjtësi në të tjetër, po, a më sigurimi kanë qëndru të tonë kohën aty se kanë qenë shkallët kujnë publiko edhe ish banoret edhe nuk ka pas në skandal të madh që shurin në për media. Po. Ka qenë gjithë shkanë regull. Hilda e cishe euforik ardhi në Romeos edhe ndoshta mënyrën se si janë parë disa video. Si të ne kemi parë nga jashtë, nuk duhet të arrojmë as faktin që ndë zmadhohet, o? Zmadhohet, po, këtë thash, se ndryshë është me qenë aty, ndryshë është ne koreshojmë një video dhe... Ajo mund të ketë qenë thjesht një pjesëmarrje e Romeos aty, jo me kaq shumë tension dhe eufori siç transmetohet nga jashtë, por ne nga jashtë e kemi parë si gjë shumë të madhe nisur nga videot që kanë qarkulluar. Njësoj si ka ardhur në Ilirit, që ka qenë aty mbrapa meje me afër me Butrintin, njësoj ka ardhur Romeo, në atë pjesën ku ka qenë. Vetëm se s'ka pas ulse, po ka qëndruar në punë. Po njerëzit jashtë janë kurioz me pa qoftë në diçka në detaj të vogël edhe me jep aludime që ka ndodhur diçka edhe me u bë madhe, po që realisht nëse kishë ndodhë diçka në e këshim pa dhe e këshim diskutu besaj. Po, është e pa mundur një format ka që i madhë, ndoshta dhe një transmitim ka që i gjatë, mos me pas diçka në cilën mundet mu kapë dhe një vindë gjithën, ta një smartphone-ve dhe videove që gjatë zhjithë kohës janë. Njështë kanë qenë gjithë syje vesh nga Big Brother atë natë dhe kanë pritë gjithë detaj, edhe në gjithë detaj kanë gjithë diçka për me komentu edhe me jepë në gjyrim tjetër, po që në këtë rast